ashtu komunat dhe shanit të ketë të drejtën me menaxhu dhe me administru me ujësjellësin në territorin administrativ të kësaj komune. Duke pas parasysh edhe komuna edhe unë në këtë rast jemi adresa parë shtetarve ndaj kërkesave tyre, ndaj ankesave tyre, kur shumicën e kohës edhe pse Deçani ka mjaft resurse ujore, thuaj atë shtetar të komunës Deçanit nuk kanë ujë të pijes në mos sa duhet dhe nuk e kanë me cilësi. Për shkak të neglizhimit, për shkak kesh menaxhimit dhe të kesh administrimit këtij ujë të pijes. Po sa është e mundur të bëhet kjo dhe sa keni pasur përkrahje në këtë kërkesë që keni parashtru prej kohësh për tani e keni rritheksu sërish që komuna e Deçanit të jetë përgjegjëse për territorin e vet sa i përket ujit. Po ne kemi një vendim të ashtë asamblesë komunale cili është shpalli palishëm nga Ministria e Linjes, Administrimit Poshtetit Lokal, për arsye që ligjore që ata i din dhe për shkak të mos krijimit në një presidani administrativ ose juridik, mirë po që i zhdasht seriozisht institucionet e nivelit qendror të merren me gjetjen e një modeli, një bodusi ku komunës i jep këtë përgjegjësi, këto kompetenca. Të e pas parasysh që nga qasja në burim, nga posetat përcjellëse, nga rezervoret, nga shpërndarja dhe nga vendosja e ormancëve, do më njemi shumë brapa dhe për këtë arsye kemi edhe cilësi të dobë të ujtë, pramënon këtë shekull të endë duhet me bo klerizimin manual dhe nuk kemi klerinatorët automatik. Dhe për te i kësajna, i qytetarët e komunës Deçanit masën 70% edhe sot vazhdojnë me pagu po shalë për shpenzimet e ujtë që i bojnë, sepse nuk e jënë të vendosur ormacit. Ne kemi spjegu me ashtë sa kemë pas mundësi dhe me ashtë sa kemë pas të drejt me argumentu pra institucionet nivellit qëndror, që tash ma e kemë një historie të suksesit me një kompani komunale ku ne jemi 100% aksionar, e cila bën menaxhimin e mbeturinave që Deçani është rru në qytet ekologjik, që thuja ti në kretë teritorin administrativ tina nuk shë mbeturina dhe pashtu qytetarët e këti veni e kanë një besueshmërinë rritje dhe këta të regojnë pagesa e taksave që i bojnë në raport me ndërmarin higjena që merët me grumbullimin e mbeturinave. Po sa janë matë sigur të tani këtu vendet në të cilat edhe u theksuan edhe nga prokurori, do të këtu pusetat, po më dhe në storin e transmituar të përgatitur nga kolegja Nora pak minuta më barë që janë bërë pak më të mëdhaja, po sa janë më të sigur të këtu se që kanë qenë më parë dhe si ka qenë bashkëpunimi me zyrtarë e hidrodrinit nga e kaluarë dhe që kanë rru pas rastit, pasi ndajtyre rëndon akuza për shkaktim të rrezikut të përgjithshëm dhe mos evitim të rrezikut eventual? Problemi është pak ma kompleks, nuk kanë të bëjë vetëm posetat.